Jo, bashkëqeverisje ne do të kemi natyrisht me partinë Kudzo dhe alternativën, edhe me komunitetet, për shkak se janë kategori kushtetuese. Por në asnjë variant edhe mendoj që për shkak të janë kategori kushtetuese, jo me qef. Për shkak të janë kategori e kushtetuese. Jo, këtu kjo do të bëhet pas zgjedhjeve, nuk do të keni koalicion me askën nëse nuk jeni numra. Unë shpresoj edhe besoj me qef edhe me komunitetet e pakicës. Unë besoj që kësoj rolle, jo vetëm si detyrim, thot me qef. Do ta votën listën serbe, do ta braktis listën serbe. Listën serbe partneri juaj. Jo, nuk është. Jo, ç'i thua? Partneri kujt? 12 vjet e ka punu kundër interesat e qytetarëve. E po. Besojmë brenda e komunitetit jam. Unë të besoj. Partneri kujt është listi? E vetëndosjes. Jo, me siguri po. Jo, ne kemi ministra. Jeni tu koordinu. Zotri O'Brien ke këtu. Jo, e kemi na. Ç'i do të thon? Ministri Rashiç. Mister Aleksandar Vučić. Koordinon me ne në veriu mas Banjskës. Nuk... Që do me thonë? Minister i qeverisë... Gjdo levizje në veri. Minister i qeverisë... Përjashtimi ga komunëve paralele. Vučić e ka koordinu. Nena Drašić nuk është lista serbe. Nena Drašić nuk është lista serbe. A ka qenë Goran Rakić lista serbe? Po, sepse s'ka pas as një deputet. A e keni pas në koalicion Goran Rakić? Jo, nuk ka qenë koalicion. Dëgjoj, jo bre, do të me bani dalem. A është vërtet që Zoti Kurti ka thonë do të tregojë pragmatik, po bashkëpunon. Do të me bani dalem. Në momentin që... Në kone barikadeve në pjesën e veriut. Në momentin që Rakić ka qenë minister. Nuk ka pas as një deputet i partive të tjera. Nuk është dhe ka qenë pa mundën, ka qenë pa mundën me bën ministër dikan kur nuk e ka asnjë deputet. Kësaj rrove. Mos i dhan dorëheqi ata. Edhe ieri rrova që është koalicion kjo, çka keni pas me listën serbe. Jo, s'është koalicion. Se keni pas koalicion. Jo, në asnjë mënyrë sepse koalicion nuk kupton. Unë jam të gënjy. Kupton do të parë, ai dytë. Veshje, nëse kokrat të gënjy të parën, apo e ka një këtë dytën, kur Zoti Kurti ka thënë se Goran Rakić po tregohet bashkëpunëtor jashtëzakonshëm në raport me temën të cilën e kemi trajtuar. Në rasti i barikadëve ka qenë kur është bloku pjesa e veriut për shkak të tabelës. Dhe lista serbe nuk është aq e keq siç e keni menduar. Do thot, nuk mundet kryeministri Kurti zotë Dugolli, më thon për dekret që se ka brenda kabinetit të qeveritar dhe rrethimisht, smunesh më thon që ka rastin me zonë ministër bebu. Jo, më intereson ku është zotë Rakić. Tash ku është? Tash kanë të tema ti. Ja, po tash kjo. Ti tash po lajm po raportohet shumë keq për të. Do të më po pikturën në tansi, nuk mundesh ti më po pikturën veç në tansi të shohën. Një pjesë, peshon veç. Ti të më huq çat pjesën. Jo, jo, kjo unë është ministri juaj. Unë ti që nikon pas të koalicion, unë ta thëmë kush sot. Unë e shoh pikturën në shtansi. Nëse ti... Unë e të pa pikturën të rësi. Ti se të e po. Jo, unë e të e po. Ti e të thonë së shashtë, unë për të kalëzit që shkja së pikturën. Jo, ti ku është ministri i juaj, Zotri Rašić? Ministri për largimin e serbëve. Jo, në... Qysh për largimin e serbëve? Për largimin e serbëve nga Kosova. 4 vjetë është në pushtet. Edhe kemi 20.000 serbë ma pak në Kosovë. Ai është ministër për kthime serbëve. Si pas cila statistika? Si pas statistikave zyrtare e vetë vendosjes. Jo. Pasporit e din që lista serbëve ka bojkotu, i ka shti qytetarët mës të legjitë. Ai është diçka tjetër, flasim për Zotin Rašić. Ku e gjete këtë ministër për largimin? Ku e gjete këtë ministër për largimin e serbëve si sinonim? Si. Ne kemi de facto, kur Zotri Kurti e ka erdhë në pushtet me ministrin e vetë, ashtu quajtur, Zotrin Rašić, në Kosove kemi pas 130.000 serbë. Sot nuk kemi ma shumë se 85.000. Që do me thonë, kjo qeveria e ka një ministër jo për këthim. Ti po thu, vetëvendosja dhe koalicioni... Ministër për largimin e serbëve. Po, koalicioni ky dhe qeverisja vetëndosi ka bërë që serbët largohen, këtë po e thu? Ministri. Apo ministri Rašić? Se ka ndru ministrin. Po edhe shqiptarët janë duke edhe shqiptarët janë duke u largu në kuptimin sepse është liberalizimi vizë.